Fillojmë tani bisedën së bashku për temat e aktualitetit. Do të shohim faqen e parë të gazetës Standard, e cila vjen me krye artikullin "Bien maskat. Rama del hapur kundër zgjedhores. Kryeministri sfidon edhe SBA dhe BE, garantor të konsensusit." Ata thonë pra, marrëveshja duhet të griset. Më falni, marrëveshja mund të griset. Kjo pra është situata e re që është krijuar pas fjalimit të Ramës në parlament, ku ai ka folur jo në frymën e marrëveshjes, por ka shantazhuar se nëse Partia Demokratike dhe LSI nuk vinë në linjën e kërkesave të tij, marrëveshja mund të zhbëhet, pra mund të griset, dhe do të jetë një zgjidhje tjetër, ose do të shkojmë me të njëjtin kod zgjedhor në zgjedhjet e ardhshme të vitit 2021, ose Rama do të tentojë një marrëveshje tjetër me opozitën parlamentare. Kjo ka ngjallur debate të forta, sepse natyrisht PD dhe LSI nuk e kanë pranuar këtë situatë. Ata kanë paraqitur një tjetër propozim për mënyrën e formatimit të KQZ, e cila mbetet për tu parë. Ditmir Bushati ka thënë se propozimi është interesant, është hap në drejtimin e duhur. Kemi një telefonat. Alo? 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 Urdhroni. Mirëmëngjes, zoti. Mirëmëngjes. Mua si qytetare nuk më vjen çudi që Edi Rama është me maska, është pa maska, heq maskën, bën maskën, del në plotonin e kolonit, bën kërcënon, zë zotin be, se do i bëj këtë, do bëj atë. Pra, ky është i plotfuqishëm i Shqipërisë. Kështu që populli duhet ta marrë vesh se kush është në krye të këtij vendi. Dihet që Shqipëria po merr fund. Shqipëria po vetëm në Qershor, është në një Qershor, është totalisht e shkatruar. Mendo tani, Virona, Kurusi, thonë sa duan, bëjnë sa duan, do bëjmë këtë, do bëjmë atë. Do me thënë, ne jemi popull që ulim kokën, jemi dele dhe ai me atë shkopin në dorë i bie dhe e drejton kudo ai. Kështu që nuk është faji Edi Ramës, zoti zoti gazetar, është faji totalisht i joni. Mua më vjen keq vetëm për një gjë. Çfarë bën Lulzim Basha? Nuk më intereson mua del ndër atje, jo kaq të vëshëja, jo kaq taksa e të tjera kështu si këto. Qëllimi është populli duhet ngritur. Populli duhet ngritur, zoti gazetar. Ky po talet, do me thënë, shiko, edhe këta ambasadorët këtu për mua turk që janë këtu, turk që marrin këto rrogat këtu, në këtë Shqipërinë versanjake, në këtë Shqipërinë e mirë. Ja, ky është Edi Rama. Dhe prapë këta e mbrojnë, këta ambasadorë e mbrojnë, si s'dalin kundra ashtu si s'duhet. Po se marrëvesh të bëhet kështu, moramani, çfarë praktika, çfarë bëhet në këtë Shqipërinë? Prapë nuk mësuan këta europian dhe provat që më bëjnë me këtë Shqipërinë mirane. Unë kam të gjithë vetëm me opozitën. Opozita duhet të ngrihet populli. Le të bëj presione sa të dojë ky, se prandaj më ka bërë këto presione, që mos të dali populli të protestojë se i fut brenda këy. Ore, populli është fuqi e madhe, zoti gazetar. Populli ka fuqinë, është bashkim, vetëm bashkim. Dhe këtu do me të vërtet një fjalë e doktor Berishës që tha revolucion. Këtu pa revolucion, këtu nuk bëhet as edhe as një gjë. Kështu që ne fatet tona i kemi ne në dorë. Jo një maskë Edi Rama, po qindra maska, heq vë, si do qefi. Ata të opozitës atje në parlament i ka si do qefi, i kthejnë, i mban, si do. Kështu që këtu Shqipëria ka marrë fund. Kështu që populli duhet të bëjë një revolucion. Revolucionin e ka në dorë vetëm populli. Shqipëria nga çdo anë që ta kthesh, zoti gazetar, vuan, lëngon, qanë, është e qelbëzuar, është e sakatuar, nuk e di si të them, më vjen keq sinqerisht. Unë jam një gjyshe që flas këtu, edhe më vjen keq për Shqipërinë, më vjen keq për popullin tim, më vjen keq për librin dhe për mbesat, më vjen keq për gjithçka, sepse jam shqiptare, jam patriote dhe nuk jam as kërkun me asnjë parti. Dakor, zonjë, ju falenderoj. Demokracinë e dua ashtu siç është, e dua demokracinë si ata të teatrit popullor që luftuan, po sa fituan, ai sa fituan. Zonjë, ju falenderit, më vjen keq që duhet ta ndërpres sepse duam të ruajmë një lloj ritmi për telefonatat.
Me sa duket pra ju jeni që opozita duhet ketë një aksion opozitar më të fortë, më të vendosur kundër qeverisë. Ndërkohë shohim faqen e parë të gazetës Sot. Gazeta Sot thotë zhvillim të ri në politikën shqiptare. Edi Rama paralajmëron aleancë me Lulzim Bashën dhe gropos koalicionet parazgjedhore. Ka qenë një batutë e Edi Ramës dje në parlament, nuk mund të them se e ka pasur seriozisht apo se ka shanse të ndodhë një gjë e tillë. Alo, kemi një telefonat tjetër? Përshëndetje. Përshëndetje. Zgjohu, jam me dëgjues i rregullt i emisionit tuaj. Edhe jap mendimin tim. Duhet të flas pak për politikë të çfarë. Ju lutem ulini zërin televizorit. Po. Për arsye se me çfarë po shohim ta, unë kam thënë dhe tjetër që këta politikanë do të zhduhen këto, për mendimin tim, do të zhduhen se po na marrin peng. Sa akoma ta nuk po binë vjenie, nuk po binë kompromise, kanë frikë nga njëri tjetri, janë dy parti të konsumuara që kanë frikë se i kanë bërë vetë gjithë të gjërat i kanë bërë vetë ta. Prandaj unë kam thënë dhe tjetër që të dalë një ligj në parlament që ai që ka bërë 2 mandate, mos jetë më deputet më, se tash nuk ka lezet më 40 vjet 12 deputet. Po i kërkoni deputetëve të heqin dorë nga privilegjet e tyre? Po qartë, që tash del një gjyqtare edhe ka miliona lekë, del një politikan ka miliona lekë. Korrupsioni është galopant. Unë mendoj kështu që korrupsioni është në qeveri, po mafia është në opozitë. Po e mund. Sepse unë jam një person që kam punu 40 vjet në punë, jam pensionist, bërë grua, kam një problem me shëndetësinë, gruaja është e paralizuar, nuk më jepet një kujdesaris, më jepet, sepse në jetën në kohën që po jeton tash neve, të vitet e fundit, shteti jonë nuk është në gjendje me na dhënë pak në kujdesari, sepse unë harxoj shumë para, unë harxoj fizioterapi, unë harxoj papersa, unë harxoj një kujdestare, unë harxoj shumë gjona që nuk është emisioni po t'i dhënë këtu, po harxoj shumë lekë, mund të harxoj 800.000 lekë në muaj. Po pensionet sa ju shkojnë? Dhe shteti që nuk ka përgjegjësi për ne që kena punu 40 vjet me siguracione, me të rregullta, pa gjykata, pa probleme me gjykatën, prandaj që ta ndihmojnë për një kujdesari. Një kujdesari për të marrë një grua të shërbej gruas time. Sa ju shkojnë pensionet e dyve, zotëri? Këta ka miliona lekë dhe për ne s'mendojnë. Prandaj unë them që të zhduken fare ata politikanë. Të ndrohet dora më kurrë. Në fakt se jam shumë revoltu, po. Jo, drejt keni dhe në revoltën nuk kam se t'ju ndal unë, po problemi është se kjo kërkesa juaj nuk mund të realizohet pa ndërhyrjen e kushtetutës, dhe kushtetutën nuk e kemi në dorë ne qytetarët, e kanë në dorë ata. Ne do shkojmë edhe 3 vjet tjera. Nëse kushtetuta nuk rikthehet te sovrani zotëri, pra tek referendumi popullor, unë nuk kam shpresa se do të bëhet më mirë, për sa kohë kushtetutën e kontrollojnë deputetët. Edhe unë jam shumë pesimist edhe e dorë edhe nga votimi, do refuzoj votimin. Si person, do të Unë këtë s'ja sugjeroj askujt mos votimin, megjithatë është e drejta juaj, edhe të mos votoni. Mirë, faleminderit për ju faleminderit shumë juve për telefonatën. Ju uroj një ditë të mbar. Shohim tani faqen e parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Koha Jon vjen me një titull paralajmërues. Po prishi marrëveshjen, atëherë qeveri zgjedhori. I referohet pra deklaratave të fundit të Ramës, që ka thënë se marrëveshja me opozitën për reformën zgjedhore është në fije të perit. Kjo është pra kundër përgjigja. Nëse nuk ka marrëveshje me shkrim, duhet ketë qeveri zgjedhore. Ju kujtoj se qeveria zgjedhore ka qenë një kërkesë e hershme e Partisë Demokratike, nga e cila ajo është tërhequr më 5 qershor duke firmosur marrëveshjen për reformën zgjedhore. Kemi një telefonat tjetër. Alo? Mirëmëngjes. O e s'kuptova e diçka dje në parlament. Po? Se fillojnë me qarta e goce e azimit. Nuk e di, nuk kam përgjigje për këtë. Po jo duhet ta dish. Po pse duhet ta di? Po jo më mërmenja mu se ju prish interesi. Po ne ja dikën juve. Ne katonat që të bëjmë. Ne kemi dalë pension, në kanë hume dhe 6 vjetë 6 muaj pension,
po shkojmë ke gjykata, ke avukati, na kërkoj 1 milion lek, me leta të rregullta me këtë, jo i ka lunda, jo e ka kjo, jo e ka ajo. Edhe nuk gjejmë zgjidhje, avukati do 1 milion lek, thot gjyqtarës do të më dhanë 500.000 lek, edhe ka 10 vjet si marrin 120 lek pension. Se s'kemi lek me shku më gjyq. Po të ashtim, nëse qarë u dinë se i kanë heqë të jamën në puna, ajo ta deklarat e parlament se nana eme, mama eme nuk ka 20 hyrja, 14 hyrja, qofe dhe 3 hyrja. Po nëse me gjithëm kjo i ka, si që latin media dhe këto i ka, atëherë kjo, jo të shkarkojnë, dhe të sekretohet pasuria komplet. Si unë që jam qytetari thjesht për një shka të vogël shkojnë burg, për i celularës e për 2 gram asas, edhe këto të shkojnë, këjnë marën burgër, të këthejnë pare shtesi këtë lekt, s'ka mundësi të bëjnë për 30 vjet, 20 hyrja, ne kemi punu 25 vjet, edhe s'kemi, i hyrje s'kemi në. Pa e daj, nuk ka shetë drejtu se mora vesh me ka ashtë kundra luzim bajt kundra opozitës, se uqërit si mora vesh ku që në uqërit. Ajo është me një ramën. Merja i ka shku se Amerika do e mroje vitingu do e fare, se s'ka mundësi, se nuk ka një imbin atë që më se s'ka demokratia, se s'ka socialist, s'ka vajza se dush, s'ka djemë se dush. Pa nuk shko kjo punë. Ase e bia filanit, a quni filanit, vëra në socialistin, në burët vetë qunin. Nuk ka kjo punë, nuk ka shësho. Më bje deputetit këtu, ta vëtoj deputetit, tja votën ose ja pish. Kështu shko kjo, nuk shko kjo punë Aminati, pas ka në madhe u kutë për mu, se nuk më flasë në mërë poblit. Se ajo sot, pobli, nuk është pobli ajo. Aso nuk jam pobli, o jam një individ që kam i drejt vote. Pra na, këto nuk shkojnë këto bëzë. Nëse është e pasë e zonja, ka shtet, ka gjykata, s'ka nevoj, as me qajt, as me bërtit parlament. Ka ligje shteri jam asë javat. Ju faleminderit për telefonatën zotri. Do të shohim tani një titull që vjen nga gazeta Mapo. Gazeta Mapo ka një tjetër këndvështrim për atë që po ndodh me reformën zgjedhore. Këshilli politik pranë dakurësisë, zgjidhje e re për KQZ-n. Reforma zgjedhore, Partia Demokratike me propozim të ri për KQZ-n. Pra ka hequr dorë nga ideja që kandidaturat i seleksionojë avokati i popullit dhe ka ardhur me propozimin e ri që të jenë jurist që i zgjedh kuvendi, dhe Gjiknuri është përgjigjur se ky është një hap i mirë drejt një kompromisi. Kemi një telefonat tjetër, alo? Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Jemi dëgjues i rregull emision tuaj, përshëndes ju dhe stafin tuaj. Ju faleminderit. Unë kisha diçka. Urdhëroni. Për zgjedhjet, për menimin tim. Për menimin tim, jo në emrin e popullit që folin ka qenë folën në emrin e popullit, ka qenë folën fut të hekat. Vindëm në shpinë 2 natën, kohëtën veze, futim hekat, thoshin në emrin e popullit i arrestu. Popullit të fletë gjumë, ata thoshin në emrin e popullit, da i ka kohë. Tani dhe krej mas kohës, tani të gjithë ata deputet që të zgjidhen, njëherë në parë të zgjidhen me minimin, të zgjidhen çfarë pasuri e kanë. Atëherë të aprovohen për deputet. Nuk është miratuar vetingu i politikanëve, po shumë të drejtë keni ju. Po. E propozoi Partia Demokratike, nuk e pranoi Partia Socialiste. Po nuk e pranoi se të dy palët janë të djegur këtu, për arsye se të gjithë kanë pasuri. Për pasuri nuk kanë sot vetëm ne qytetarët, e thjesht nuk kemi pasuri. Të tjerët që janë pozitë dhe janë deputet, edhe farefisi atyne, Zgjohu atyne, edhe ata kanë pasuri. Sepse kanë pasuri për arsye se e kanë quajtur në emrin atyne, që mos diktohen, e kupto. Në fjalë, janë mos kujto se populli vetëm një gabim ka këtu, për arsye se është një për mua, për menimin tim, kur na ka thonë ai për popullin, gjithë edhe un popull, edhe ju popull jeni, që na ka thonë atje në kur kokë palar dhe një dele. Kjo është një minus shumë i madh për atë person që nuk duhet për menemin, që na ka akuzuar ne si popull. Në fjalë, sepse ne populli jemi shumë të zgjuar, prapë populli e ka atë frikën e vet. E ka atë frikën shumë shprehet, sikur sot ka koha më shpreh. Në fjalë, edhe nuk ka ligj
të folë tjetri vetëm mos folë fjalë negative, sepse fjalët negative shmohet robi çaj robi është. Dhe deputetët folin fjalë negative, për shembull ai deputeti që siti ata unë po e them, po më vjen zot me e thonë, po do ta them. Një fjalë që siti ata lëpisët e fëmijëve për deputetët. Deputeti është deputet. Dhe deputeti mbrohet me ligj. Edhe populli, edhe ne populli mbrojmë me ligj. Për nuk zbatohen ligjet. Si vjet deputeti ku ka për shembull, do ta them me emën. Si vjet për deputete Gota Azerbajdjan ku nëna e saj pas ka pas gjitha pasuri. Një fjalë. Si ka mundësi mos më marr? Mirë se ajo është e martuar, nuk di gjë se si është. Po aja pasuri nuk u vu për 3 ditë, e për 2 muaj, e për 2 vjet. Aja pasuri është vu qysh ku ka një demokracia. Një fjalë, nga pa këto vjet, edhe sot arrit ajo që të përmenet edhe përlotet. Pse përlotesh? Sepse ku e more? Që e ka marrë nga ka fitë Zgjohun. Rast parë mu, popull tim të dashur, juve, se dhe ju pjesëtar populli jeni, ashtu, ju jeni gazetar, një fjalë dëgjoni popullin që shpreh ka, një fjalë, dhe unë kam këto përzgjedhjet të gjithë ata deputet që do vinin. Të merr pasuria aty në atë gjithë për deputet edhe të vihet deputetit ta vej populli. Jo ka kaq deputet mangët edhe të vihet atje si den ata këtë den me vonë. Në fjalë, prandaj iku ajo kohë. Ska asnjë populli dhe ngrihet, populli do kësaj radhe do vihet pa tjetër drejtësi bos dërum. Su dërën më. Në fjalë, duam drejtësi, sepse të gjithë ata persona që u futën në Dakor, zotëri, vetëm minutën, mos filloni temë tjetër se jemi në fund kohës. Fjalia e fundit për mblidhjen. Fjalia e fundit është këtu. Të gjithë deputetët që janë në pozitë, një fjalë, që janë në pushtet sot, të merret pasuria atyne, një fjalë, që të gjithë kanë pasuri, e t'i kthehet popullit, një fjalë, t'i kthehet shtetit t'i kthehet popullit. Pra doni veting dhe hetim të pasurisë së çdo politikani. Ju faleminderit zotëri për opinionin tuaj. Të shpresojmë se do të ndodhë kjo që ju dëshironi, por unë e shoh tepër të pamundur. Do të shohim tani faqen e parë të gazetës Telegraf. Reforma zgjedhore mban peng integrimin e vendit në BE. Ky është debati që është hapur pas vonesave për miratimin e reformës zgjedhore dhe fjalëve se ajo mund të injorohet, pra mund të griset nga rilindja dhe të shkohet në zgjedhje pa një marrëveshje ose me një marrëveshje të padakordsuar me opozitën. Në çdo rast, ky do të ishte mos respektimi i njërit prej kushteve të vendosur nga BE. Kemi një telefonat tjetër. Alo? Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, lutem ulini zërin e televizorit. E kam ulur, nderuar gazetar. Urdhroni. Më qofsha gabim, unë. Është çudia e madhe si e keni ulur zërin se unë vazhdoj të dëgjoj. Kam thënë unë edhe më përpara, mbaje një shënim që kjo marrëveshje do të griset. Edhe ja, po afrohet fundi për ta grisur marrëveshjen, se kështu në deklaruar dje publikisht. Çfarë do të ndodhë me këtë marrëveshje? Si do shkohet në zgjedhje sipas jush? Me çfarë reforme, me çfarë kodi? Me këtë që kemi apo me një gjë të miratuar me opozitën parlamentare? O nderuar gazetar. Urdhroni. Kam thënë më përpara që në Shqipëri nuk ka opozitë parlamentare, nuk ka parlament. Është një kazon mbeturinash. Edhe po i shtoj tash. Pyetja mbetet sipas jush me çfarë ligji do të shkojmë në zgjedhje? Me çfarë ligji? Po, me ligjin ekzistues, me atë që u ra dakord me PD dhe LSI, apo me këtë që kërkon e ashtu quajtur opozitë parlamentare? Nderuar gazetar. Urdhroni. Peshku i mos e ka hangër gjithmonë peshku në vogël. E kanë të kot se ati ku i prishit interesi peshkut të mos, ati nuk ka rrugdalje dhe nuk ka zgjidhje. Janë këtë gjëra të kota, janë për të përqarë popullin. Dakor, pra po unë pyes për parashikimin që pas keni bërë që unë nuk e mbaj mend. Na e thoni edhe një herë parashikimin, me çfarë ligji do të shkojmë në zgjedhjet e 2021-shit? Këto nuk mund ta them se nuk jam i fushës, as nuk mund ta
ashtu një gjatë tillë, por ama mbaj e mend ta thonë edhe ke thonë që do ta shënoj që marrëveshja do prishet. Sepse u kthye opozita parlamentare u kthye tek pazari. Ta kom thonë. Se shkoj e takim me Romen. Edhe pastaj fillon edhe dolën ato i koka që do të hesë drejt të prishjes marrëveshjes. Pra ne popli ta shkoj vetë, Lona kam thonë unë që popli duhet të qërë në kohë një mos e i vogël që me shkrin këtë mazhorancë me i vun flakën. Se nuk durohet ma. Se pra ne nëzorën opozitën rrugë këto. Për të bëjë qefet e veta dhe për të realizu të shiret e veta. Kush e nëzori opozitën në rrugë? Mazhoranca. E keni fjalën për djegjen e mandateve? Po, mazhoranca ishte ajo që e detyroi opozitën sa është fjallë e vjetër në ndërruar gazetarë. Ati ku nuk hes fjalla, mos u ullë. Ati opozitës në parlament, si hesi fjalla saj si që. Ka shku kjo tjetra. Sot jam opozit, e gjenë të voton të gjithë ligjet që i bëjnë ato të korruptumit. Unë nuk e kuptesir që ka jo opozit. Opozita është gjithmonë kundra mazhorancës. Jo më shku mu bo palë me mazhorancën. Dakor, ju falenderoj. Falenderoj për kohën që mbaj. Do të ndrojmë temë tani, do të flasim për një projekt ligj sipas të cilit të gjitha pronat e Bregdetit administrohen nga qeveria, askush nuk ka të drejtë të kërkojë më leje ndërtimi në trullin e vet në Bregdet, sepse të drejtën e parablerjes do ta ketë qeveria dhe qeveria do të ketë të drejtën t'i ashes kujt të dojë për zhvillim ato troje të privatëve për ndërtim resortesh. Qeveria e bën këtë me justifikimin se do të zhvillojë turizmin, ndërkohë që kritikët thonë se kjo është shkelje e drejtave të njeriut, shkelje e drejtave të pronës. Kemi një telefonat tjetër, alo? Mirëmëngjesi, përshëndetje, Kastriot. Përshëndetje. I the parafolësit që si do shkojmë në zgjedhje. Po. Ta them unë. Urdhroni. Shqiptarët që ishë 19-ishin e sot e në vazhdim në qoftë se nuk do reagojnë. Në qoftë se nuk do të reagojë populli, në zgjedhje do të shkojnë me direktivat dhe projektin e Katovicës. Pyetja ime ishte më e thjeshtë se kaq zotëri, ishte me cilin kod zgjedhor do shkojmë? Me kodin zgjedhor i Katovicës. Komunistat e bërë në ekonominë, ne do t'jemi zotrit e ekonomisë, këto udhëzim dha Katovica, këtë vara misalia në pleniumin sekret të Komitetit Qendror dhe ky po zbatohet pik për pik. E para, dhe e dyta. Flasim për zonjën Hajdari. Po. Në qoftë se do pyetëm unë, si qytetar, absolutisht, pa përjashtim, prokuror, gjyqtar, OPG dhe oficer të policisë gjyqtare. Totalisht në rrugën djerë bile bëj një burga postafat për to, pa dallim, fare, absolutisht nuk përjashtoj asnjë. Po i futëm të gjithë prokurorët në burg, edhe OPG-t, edhe gjyqtarët. Të nesme çdo të bëjmë me krimin? Absolutisht për 6 muaj ose për një vit, bllokim total, këta që janë këtë në burg, prokurorët dhe gjyqtarë, dhe familjeve vetëm një banes, një hyrje për që të fëmijëve, se këta e kanë bë vetën, në qoftë se ka band me një shtet. Ndërkohë krimi do bëj pushim 6 muaj, nuk do veproj? Absolutisht, policia të veproj të izoloj gjithë kriminalët, po këta të futën. Po ku ti çoj kriminalët policia? Pa gjykat, pa prokuror. Kriminalët kanë vend, burgje ka sa duash. A ti fuzi policia në burg pa vendim prokurori, pa vendim gjykate? Të lutem, dëgjom një fjalë. Po ju dëgjoj pra? Të lutem, dëgjom. Që ka bërë drejtësia këtij populli, nga 92 deri më sot, asnjë pushtuesi huaj nuk ja ka bërë. Kjo drejtësi ka arrit të marrë pronat, të marrë dignitetin, të katroj familje totalisht. Dhe më dëgjoj një fjalë. Po ju dëgjoj. Jam i gatshëm në studion tuaj, jam i gatshëm në studion tuaj të sfidoj gjykat në lartë dhe të gjithë sistemin e drejtësisë shqiptare. Dakor, po në këtë studio nuk bëhen debate, kur besoj do ketë studio të tjera që do kenë interes
që t'ju kenë në panel në debat me... Për fjallën që të thash, për sistemin e drejtësisë, për prokurorët dhe gjyqtarët, për mendimin tim, dhe kam bindje totale, që këta janë një band kriminalësh në kurist të popullit shqiptar, jo të politikës, se në politikën kanë ngrënë. Dakor, zotëri, ju falenderit për opinionin. Ju uroj një ditë të mbarë. Do të shohim tani një titull tjetër nga gazeta Panorama, kuvendi nuk i dha fjalën, mesazhi i Ditmir Bushatit. Pra Ditmir Bushati nuk është lejuar të flasë në kuvend për çështjen e integrimit, me sa duket ka filluar censura edhe për deputetët e Partisë Socialiste që janë kritik ndaj qeverisë Rama, dhe ai, pra Bushati, më vonë e ka publikuar fjalën që do të mbante në kuvend, e ka publikuar në rrjetet sociale. Dhe Bushati thotë se përgjegjësia më e madhe i takon qeverisë për mosarritjen e rezultatit në procesin e integrimit. Kemi një telefonat që do të jetë e fundit për këtë pjesë të parë. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Do flasë që ai para folë si, jo që foli mirë, po foli jashtëzakonisht bukur, që këte e kanë rëmy këto super komunistët të vene e kanë botë, lëmë Sheli, Qyke Sali Berisha, i 92-shit të mamë folje, jo, ja ka të vitëse, po ky vene o botë, ai në kohën që i hynit pushtetë, në 92-shin, 94 dhe 95, në zot, ai ka vrat 2-3.000 vetë. Ai e shkatroj këtë venë, ai boni firmat piramidale, ai shkatroj venin, ai e qoj venin luftë civile. Ka vrar 2-3.000 vetë Sali Berisha në vitet 92-93? Nuk boni referendumin se fitoj, ma se ne kryoj firmat piramidale që e shkatroj venë, apo jo? Kush i boni firmat, une? Unë s'kam dëgjuar asnjë parti shprehet kundër firmave piramidale. Keni dëgjuar ju ndonjë parti? Komunisti isha komunistin, pa ata e ata e dalë gjithë nonë, ata i ka pjellë gjithë nonë, po një gjë këtu, shkon ai, nuk ka zoja se e që ka të luke partia gërëm dukës, që kryoj firmat piramidale, ate nga Vlora, që gjujnë atë, që që ministër i ti Sadosdanos, Arben Malaj. Ai me gërëm duke e marrë aty, e ka po këshilltarin e vetë. Arben Malaj. Po, ti thu profesor, i thoni njëni tjetrit ju. Të lutëm me letë flasë. Urdhëromër zotëri fol. Po, a shkatroj venin Sali Berisha, kush dhe armët edhe kalemur, ka 4-5 armë. Ja dhe shumë edhe Sali Berisha. A është pyetja po është diskutim? Që duhet varë, ke monët e pazarit e kemë pasone, është i pari duhet varët aji, në mes Tiranës. E marë vesh, ma të ne vind të tjerët, me rallë. Edhe të më folja i para folë se aty, që këta jenë gjithë super bandit, super kriminella, super komunista, edhe t'ju të vje keq për komunistët, kur të qasin dhe, kur të që delatari komitetë qendror, në për studiet televizive, edhe bë politik, liset bashkëpurti. Mua më vjen keq për komunistët, nga e nëzore më zotëri që më vjen keq për komunistët mua. Po, vjen se më ke thonë që në të qasin quni, ati një kapës, në për studiet televizive. Absolutisht po, ta them prapatë. Ta them prapatë. Si të ma thushme, po ta them që shkeme të. Sepse ka mbaruar koha e biografive, zotëri. Nuk ke të drejt, nuk ke të drejt i thuash nipit që s'ke drejt fjale. Mirë, vazhdo fol atëre, urdhëro. Mbaro. Po flas pra. Po ju them, nuk ka asnjë të drejt ligjore dhe morale ti thot dikush nipit, nuk do flasësh ti se ka bërë faje gjyshi. Nuk do të në asnjë vend demokratik të botës. Cili është i jati, pse cili është i jati, ti kapësh jati i Andi Bushatit, po çfarë thua kështu? Nuk e jem, ai ka qenë ta dekën lushi me ati Bushatit. Po mirë, dakord, edhe pastaj në cilin vend botës e ke dëgjuar këtë që nuk ka drejt flasë i biri? Zot duket fare. Po mirë, dakord. Po jo më ju, po që ju keni mentalitetin e Enver Hoxhës, Enver Hoxha i bënte këto. Enver Hoxha bënte biografi, edhe të mbyllte gojën, të internonte se ishte arratisur babai. Edhe internote të birin e të bien. O, kastriat, nuk do të qasë është shumë më burë. E, mirë. Jo me jo kështu të flasë se këtë bine ka pas gjithmonë, se ne nuk kërkuam ndryshimin e sistemit, që të vazhdojmë me biografi. Po nuk e bani me pushtë e botë, Sali Berisha është super komunisti, super banditi, karëtiti Bosnjës. Sali Berisha kërkoj llogari për Sali Berishën, ke të drejtë të flasësh sepse ka qenë politikan dhe ka qenë vetë komunist. Nuk po i kërkojmë llogari për babën. Po pra, po s'mund i kërkosh llogari Andi Bushatit për babën e për gjyshin.
A je majti gjallët e kush e rehabilitoi komunizmin, në Sali Berisha, jo unë. Po dakord më thuaj që të duar Sali Berishës po them, por Andi Bushatin po të kundërshtoj. Po Sali Berisha komandon helat. Dakor, zotri, ju faleminderit për opinionin, do të bëjmë një ndërprerje publicitare, do të kalojmë në pjesën e dytë të emisionit. Nuk ka kohë zotri, vjen keq. Një sekond. Urdhëro. Një sekond, fol. Birin e ka aty Tomor Realizotin e ka, që ka është rrit në internet, ka bërë burgje në për ato në diktaturë. Ai nuk duket s'den në për studio televizive, kurse Lul Basha çon ato banditët në për studio televizive. Ka aty njerëz për doja, po nuk i rehabilitojnë ato që kanë vujtë regjimin. Po mirë, më pse nuk flet Tomor Realizoti? Unë e kam fajin Tomor Realizotit që nuk flet. Mirë, pafshim zotri. Mirë tani, dakord. Nuk e ka ndaluar askush Tomor Realizotin të flasë në këtë televizion. Kalojmë në një hapësirë publicitare, do të rikthehemi për pjesën e dytë të emisionit.